Përmes këtyre fletushkave përcillet një mesazh i qartë. Policia Kosovës përmes një aktiviteti të organizuar me OSCE-n po bëjnë të qartë qytetarëve se një pjesë të përgjegjësisë për sigurinë në komunitet e kanë edhe ata. Kapiteni Bërgishe Krasniqi, shefi e sektorit për bashkëpunim me forumet e sigurisë, ka treguar qëllimin e javës së sigurisë në bashkësi. Se jo vetëm policia mundet me zgjidh sigurinë, të gjithë së bashku të kontribuim për një siguri dhe për një mirëqenje. Motoja e këtij është policia popull dhe populli polici. Do të thotë të gjithë bashkëresht për një siguri dhe një ambient sigurt. Ajo tha se në Prishtinë po shpërndahen edhe fletushka vedisuese dhe parandaluese që lidhen me trafikun, me dhunën në familje e me fatkeqësitë natyrore. Aktiviteti sotëm që ka fillu sot java e sigurisë në komunitet, do të vazhdoj edhe në qytetet tjera të Kosovës, që e ka qëllim promovimin edhe bashkëpunimin polici qytetar. I njëti aktivitet gjatë javës do të vazhdoj edhe në qytetet tjera të vendit, si në Gjilan, Ferizaj, Prizren, Pej, Gjakov e Mitrovic.